Për të 4-din vit me radhë, zona e Pojanit, në afërsi të qytetit antik të Apollonis, organizoi festën e grurit. Një traditë e bukur dhe tejet e veçantë që bën bashk kultivues, prodhues të bukës dhe konsumator. Ky vit paraqitet pesimist sa i takon prodhimit, ndërsa edhe çmimi i grurit në treg ka rënë ndjeshëm. Megjithatë, organizatorët kërkojnë të japin më shumë vëmendje këtij sektori për rëndësinë e madhe që ai ka. Fermerët shprehen të shqetësuar për rritjen e importit, i cili sipas tyre dominon, ndërsa shtojnë se edhe kushtet atmosferike kanë ndikuar në mënyrë negative. Vjet prodhimi ka qenë me 5, me 6, me 7, si vjet me 3, me 4, me shumë dash me 4. Me 4 kujtal për 2 lëmë. Keni arritur ta shisni? Nuk shitet me 25.000 lekë, më mirë t'ja blopës. Unë s'kam kur asnjë dylym deri tashti. Pse? Pse se s'kam ku e çoj? Ku do çoj? Ta hedh në kanal. Ne nuk shlyem dot detyrimet e gjeras tashi, që duhem paguajmë tatimin me shtetit, se shteti ti dole. Po për të kujtuar për të marr prodhimin, s'ke ku e çon. Ndikoi ajo temperatura abërshira në Tiranë, i krijoi një spec edhe la të pit kokën e grujit. Shpresoj të vini shumë, po e humb dava. Për kryebashkiakun Armand Subashi, fieri përmban resurse të mëdha që promovohen në të tilla organizime. Jemi në një muaj të mbarë, do të thosh, jemi në një muaj të rëndësishëm për gjithë fermerët dhe sigurisht për posë asaj që ka atyre mesajëve që si e festa, është shumë rëndësishme dhe gjithë ecuria dhe shpërblimi i punës i mundit dhe i djersës e gjithë fermerëve, të cilët kanë punuar me muaj për këtë ditë, pra për korjen e grurit dhe sigurisht edhe për shitjen dhe tregtimin e tij. Festa e grurit i bën jehon prodhimit të drithit vendas, duke shtuar thirrjet që të konsumohen sa më shumë produkte shqiptare.